prokurori miratin e arrestit provizor shtetësi turk Faruk Ozer, si dhe caktimin e masës së sigurimit personal arrest me burg. Gjykata Elbasanit ka vendosur të lërë në qelim me masën e sigurisë arrest me burg, shtetasin turk Faruk Fatih Ozer. I riu u arrestua 4 ditë më parë në palas. Gjatë seancës, avokatja mbrojtëse e shtetasit turk kërkoi masën detyrim paraqitje për gjykata, pranoi kërkesën e prokurorisë së Elbasanit, duke vlerësuar të ligjshëm arrestimin me qëllim ekstradimin të shtetasit turk, i cili ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar në akuzën e mashtrimit. Avokatja e Faruk Ozer në një dalje për mediat, tha se klienti i saj ishte i pafajshëm dhe se ndaj tij janë lëshuar akuza të pabaza. Ajo shpreh se do të apelojnë vendimin, pasi bëhet fjalë për politik. Ai do të jetë në burg për procesin e ekstradimit, ne do të apelojmë vendimin, bëhet fjalë vetëm për politik. Thuhen gënjeshtra për akuzat ndaj tij. Ne mund të themi, prokuroria e Turqisë dhe institucionet atje, thuhet se dëmi është 20 milion dollar dhe jo 2 miliard dollar, siç thuhet në media. Ai nuk është personi përgjegjës për ato krime që e akuzojnë. Nga 20 milion dollar dëm, gjysma e tyre i janë kompensuar familjeve dhe gjysma e familjeve të dëmtuara i kanë tërhequr pretendimet. Ka arsye politike. Ai erdhi si biznesmen në Shqipëri, erdhi për të investuar. Ozer ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar pasi dyshohet se ka mashtruar rreth 400.000 persona, të cilët kanë depozituar 2 miliard dollar kriptovaluta në bursë. Turku fshihej në Shqipëri, ndërsa arrestimi i tij u krye më 30 gusht në një hotel në jug të vendit. Ai jetonte më parë në lagjen 5 Maj në Elbasan, në një banesë të marrë me qera. Turku Ozer pritet të dorëzohet palës turke brenda pak ditëve pasi arrestimi është bërë për llogaritë të Interpol.